Një aksident ka ndodhur në aksin rrugor lind Pogradec, si rjedhoi mësohet se kanë mbetur të plagosur 3 persona. Aksidenti ndodhi në afërsi të fshatit Piskupat, ku 2 mjete janë përplasur me njëra tjetrën. Në automjetin tip Benz me drejtues shtetasin Vasfia Iredini, 48 vjeç, banues në Strug, Maqedoni e Veriut, si dhe mjetin tip Golf me drejtues shtetasin Devis Pahi, 22 vjeç, banues në Drithas Maliq. Nga ky aksident kanë mbetur të plagosur dy drejtuesit e mjeteve dhe shtetësja Suzana Iredini, 46 vjeçe, banuese po në Strug, e cila ishte bashortja drejtuesit të mjetit tip Benz. Të plagosurit janë dërguar më njëherë në spitalin e Pogradecit. Burimet siguruara thanë se të tretë plagosurit kanë marrë plagë të shumta, por mjekët thanë se dy prej tyre janë jashtë rrezikut për jetën, ndërsa njëri ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Policia shkoi më njëherë në vend ngjarje për të hetuar rrethanat. Paraprakisht, ekspertët e qarkullimit rrugor thanë se shkak është bërë shpejtësia te normave të lejuara, si dhe lagështia në rrugë. Theksojmë se aksidenti shkaktoi rreth të gjata në të dy anët e rrugës Lim Pogradec.